Jaku jemi rikthyer në studio për sëri të nderuar miq, që nga fillimi ardhi kemi paralajmëruar që nuk do të jemi vetëm. Sot nuk do të jemi vetëm, na është mbushur studia plot. Plot, për arsye se do të bisedojmë në lidhje me një maraton vrapimi që është duke u organizuar këtu në vendin ton dhe quhet Born to Run, pra të lindur për të vrapuar. Unë s'jam lindur për të vrapuar, po gjithsesi. Ndoshta ti do të frymëzohesh nga biseda dhe ti do të marrësh pjesë në maraton. Për atë jam kështu duke pritur me shumë dëshirë. Okej, në lidhje me këtë do na informojnë edhe të ftuarit tan për ditën e sotme, të cilët është kënaqësi të kem këtu. Po filloj me Ivana Stojcevska, është asistente e projektit. Ivana, zdravo, përshëndetje dhe mirë se jeta. Mirë dita, mirë se keni pritur. Unë jam Ivana dhe falë si të kam gabime me shqipëndime, sepse të parë në herë jam në televizion dhe edhe të boj gabime. E di shkar Ivana ke të reguar guxim shumë të madhë, sepse... Edhe ketë më mirë se... Se edhe ato që duhet ta flasin mirë, kuptonë. Jo, flesh shumë, falim diri shumë. Që mos u shqetëso për gabimet. Po, jemi njerëz, jemi të kuptuar shumë, falim diri shumë edhe, sepse zakonisht kjo fobia edhe para kamerave egziston, e lërë me të flasë rrugë tjetër, po si do qovë, do të kalojmë edhe të Nami Isakit, mos e nga troj emrin, sepse është shumë i për afërt me Naim, i tili është koordinator i projektit dhe pashtu të uroj mirë se ardhja. Mirë se gjëta, më falim dhe për tesën. Atëherë, ju jeni pjesë e qëndrës për dialog interkulturor dhe nga të regoni fillimisht pak në lidhje me këtë eksperiencë si pjesëmarës të këti të kësaj gjë. Dhe më thënë, qëndra për dialog interkulturor është e organizatë e shoqëritë civile. Jemi në Maqedoni, dhe më thënë, veprojmë gati 12 vite, 11 vite festum këtë verë. Jemi, dhe më thënë, aktivë më shumë në metë të rindë, teme interesit janë të rindë, po së që është në qytetin e Kumanovës, sepse jemi edhe më shumë në lokacion e Kumanovë. Në kohë dhe qëndrë sënë, dhe më thënë, e kene edhe qëndrë rinore multikulti, ku kemi program të caktuar dhe ku të rindë tanë vinë edhe shëqërojnë më gjithas bashku, sepse edhim se qytetë jonë se qëka është. Ashtë i përzim, dhe më thonë, si qytetë mes shumë etnive të ndryshme, nacionalitetive të ndryshme dhe shumë religionëve në qytetin tonë. Si është pjesëmarrja nga të rinjtë dhe kjo bashkëpunimi me gjitha komuniteteve? Basë statistikëve të vitit kaluar, që e kemi bërë, dhe më thonë, qendrën të rinore, kemi pasur më shumë se 1000 të rinjtë ndryshme, që e kanë vizitu spaku njëherë qendrën rinore. Mirë po, për qendrën të rinore, mund më shumë e diskutu, në atë se kemi program ditor, të cilët prej ora 10 drejt në ora 20 mund të rinjtë vinë të vizitohen dhe trajtohen, marrësisht prej nevojëve të tyre. Gjithashtu do të kemi edhe projekte të cilat bën një brenda vikendeve. Këtu më shumë janë për grupet moshëve më të mëdha, do të thonë mbi 18 vite, të cilët kanë edhe punëtori të ndryshme. Kemi pas punëtorish punëtori për teatr, për art materiale recikluese, diçka që është më tepër për interesin e trive, do të rrit më shumë se çka e kërkojnë. Dhe më thënë, ju që keni mirë se i keni këto aktivitete kështu me veprimtari, me aktivitete, nuk janë si ato takime që vetëm flitet e nuk... Jo, ardhi po të shkosh nuk do mërzitesh, atje sepse ka aktivitete të ndryshme. Se po më shtyni që të vi dërnë Kumanovë dhe ta vizitoj nga... E po të shojmë që a do e bindim ardhin të vrapojnë fond, po aty do kalëm vetëm pas pak, ardi. Ivana, na trego pak për eksperiencën tënde si asistente në këtë projekt, dhe po ashtu na trego diçka më shumë rreth qëllimit të organizatës tuaj. Ma shumë për eksperiencën me qendrën interkulturor nga Kumanova, unë jam 3 vitësh me qendrën, bashkëpunojmë, dhe për vrapimin, unë kam qenë njëra nga pjesëmarrësit që ka vrapuar, dhe kam qenë shumë njerëz që kanë vrapuar, dhe unë jam shumë të lumtur që e kam mbaruar, sepse 3 kilometre nuk ka shumë pak për me vrapu. Gjene mirë, unë do kisha mbetë në gjithëm të rrugës aty dhe do isha kështu. Në thonë, qëllimi më të e pri organizatë është për të rinjtë për mi bënë zbashku, po sa që është pas në gjarive që ka ndodhën para 2-3 viteve, se na qendra jo në rinore multikulti është vendosur po sa që është në lagjën e trimove, si që themi në Kumanovë. Do më thonë, atje keni fushën e veprimit edhe për te këj projekti sakt, do më thonë, që ka është për maratonën, ka ardhën para 3 viteve, kur në bashkëpunim me misionin OSB-s në Shkup,
E kena bën nxënësit të shkollave fillore, më herët në infrastrukturë dhe vukaraxhë, që kemi pasur në disa trajnime ku bënëm pasaj disa aktivitete në qytetin tonë. Edhe vitin e kaluam, ndërsa vitin e kaluam u shtuam edhe me shkollën e mesme Toli Zordumis, e cila është pak më larg dhe është gjithashtu vetëm shkollë fillore në Kumanovë, e cila ka mësim në gjuhën shqipe dhe maqedone. E di çfarë është mirë kur ka projekte të tilla të cilat promovojnë mënyrë të mirë të bashkëjetesës, pa marrë parasysh se çfarë etniciteti jemi, se çfarë religioni, sepse të gjithë jemi të njëjtë dhe të gjithë jetojmë në një vend. Eksperienca më e madhe është, domethënë, për viteve të kaluara se gjithë ata fëmijë që tash, domethënë, janë në shkolla të mesme, disa më të mëdhaj, tash shoqënohen së bashku, vinë qendrën tonë rinore, mirë po edhe jashtë qendrës rinore dalin për një kafe apo për çka do qoftë. Nësa këtë vit, me misioni ose bës në Shkup, kena pasur 4 punëtëri rinore, me gjitha shkollat e mesme kumanovare të cilat i kemi në qytetin tonë. Dhe në fillimisht kemi pasur punëtëri vetëm me shkollat e mesme përkatës, do të thonë teknikën paralel në gjuhën shqipe dhe maqedone, ekonominë dhe dy gjimnazet e qytetit. Dhe pastaj për këtyre kemi nxjerrë një ekip i cili ka mbu gjithë bashku dhe kemi organizuar maratonën si produkt final të këtyre aktiviteteve. Kuptoj, tani me që dolim tek maratona, se dal nga dalë gjithë biseda erdi aty për të cilën jemi mbledhur edhe sot në studio. Na tregoni pak për maratonën e këtij viti, duke i krahasuar edhe me maratona tjera. Çfarë do të ketë reja, si janë parashikuar planet, mund flisni të dy jeni marrë me atë punë? Do më thonë, na pëlqej maratoni, por më shumë do të jetë garë vrapimi se do të jetë në 30 km. E para, do më thonë, mbajt javën e kalume, të shtunën e kalume 23 shtator në komunën e Likovës, më saksisht prej fshatit Likovë, të penda e fshatit, deri në fshatin Slupçan. Ndërsa maratona 3 km që prej fshatit në Rizare dhe fshatin Slupçan. Qëllimi i kësaj maratone është se kemi, por momentin është një shkëmbim rinor i cili është duke ndodhur në Kumanov, shkëmbim 21 ditor, projekt domethënë i përbashkët të qendrës për dialog interkulturor me projekt 2020, shoqëri për interesa në e Britanisë së Madhe e Vellësit. Domethënë është një bashkëpunim i shumë organizatave. Shumë organizata, domethënë bashkëpunim me projekt Erasmus Plus programën dhe misioni OSB-s në Shkup. Edhe unë ndërkohë edhe fotografitë të cilat i kemi siguruar të lishkuesit tanë do i shohin, duat kaloj deri te Ivana, përmendi që ka marrë pjesë edhe më herët në këtë maraton që është mbajtur, me sa e di unë, në mos gabohem, është mbajtur për herë të parë në vitin 2015, apo jo? Dhe vazhdon të mbahet, po Ivana vrapon kështu për qef ndonjëherë? Po, ndonjëherë po. Varet prej kohës, se koha në Maqedoni të gjithë dhim se është ndryshe. E mirë për vrapim dhe e kam sikur një aktivitet që e baj 3 herë ose ma pak një. Po a del në periferit qytetit Kumanovës? Jo, ka një vend nga të shkollës së mesme teknike, nga të parkit, është sikur një rreth për vrapim, për njerëz që jetojnë nga të. Shumë mirë, ti e paske vendin tamam aty, dhe me tënë, se paske problem. Po, në këtë maratonën e këti viti a Vrapove? Po, Vrapova në komunën e Likovës, 3 km pre fshatit Orëzar deri fshatit Slupçan. Dhe kur është mbajtur, dhe me tënë, roundi i parë, po e quajmë shto? Të shtunën, 23 shtator. 23 shtator. Kur janë faza tjera se tha që është në pjesë, apo jo? Do të thonë tash shkëmbimi rinor është prej komunës Likovës, është vendosë në komunën e Staro Nagoricanit, i cili, do të thonë, ato tash disa trim prej disa shteteve tuaja, do të thonë, kemi pjesëpas nga Italia, Velsi, nga Holanda kemi përfaqësues nga Greqia dhe Turqia, gjithashtu dhe Macedonia si një koqir, do të organizohet me 30 shtator këtë shtune, me fillim prej ora 10, do të thonë. Shka është e mira e kësaj maratona është se fillimisht kemi filluar me një komunë që është e pastër shqiptare, pastaj kemi zhvendosur një komunë ku është e përzime maqedon dhe serb, dhe pastaj do të kryhet me 7 tetor në qytetin e Kumanovës. Qyteti i Kumanovës është e mjekës, i përshin gjitha, dhe në ruta e vrapimit është shumë interesant, po së që është për qytetin tonë se do të fillojmë nga qendra, do të vrapojmë në për pjesë në për lagje shqiptare, do vazhdojmë nga Sokolona poshtë, ku është pjesa më e tepërt Maqedone, dhe do të kryim prapë në qendër, ku në bashkon i gjithë qendra e qytetit në bashkon gjithë dhe banorë e qytetit Kumanovës. Kishë një detaj shumë interesante, dhe që jetë lezet gjithë
Shumë interesante, në fakt. Ndërkohë që në ekran pam edhe fotografit, si ishte pjesëmarrja? Kishte shumë njerëz? Pjesëmarrja ishte e kënaqshme, pavarësisht se tash janë të zhvillu disa punime në për hapësira urbane dhe rurale në për komunën tonë. Ishte shumë e kënaqshme, ku kishim mbi 50 pjesëmarrës, ku më i riu ishte dikun moshës 15 vjeçare, ndërsa më i moshuari mbi 55 vjeç. Po, Nami, a je përfshir vetë në këtë? Sa të jata pysja se... Dhe se po fletë për tjerët atë? Prej fiziku, ndoshta pe vreni se nuk muj me vrapu atë shumë. Më shumë kam majtë koordinimin me grupin, se edhe përket, do më thonë, nevojitit shumë punë, se kemi përveç kësaj, do më thonë, ka dhe pikat gjatë vrapimit maratonës, ku duhet pjesëmarrësit marrin ujë, apo diçka tjetër, duhet personë që ka do të koordinohet gjithë kohës në koordinim. Ivana, në atrego pak në lidhje me procesin e informimit të të rinjve dhe qytetarëve, qëfar keni bërë që të informoni dhe të tërheqni sa më shumë njerëz në këta aktivitet? Kemi qenë në shkollët të mesme, në Kumanov dhe Lipkov, kemi pas ditë për informimin, dhe që të gjithë që dojnë me vrapu, mu registru në vend në shkollës, ose mu registru në faqen që e kemi pas në internet, dhe gjithashtu kanë qenë flajera dhe postera në vendet ku të rinjt në Kumanov ma shumë të qkojnë. Në të regota një pak si asistente e gjithë këti organizimi, a ka qenë e vështirë për ty për të marrë me gjithë organizimin nga fillimi deri? Po, edhe jo, sepse kur punojmë të gjithë bashkë, mujtë mi... Mund të thuash maqedonisht, pastaj e përkthejmë. Mos e ta kuptosh. Kur si të zajedno rabotime, možemo da ostvarime bilo koja cel. Tako da zajedno so nami i so mnogo drugi volonteri, zajedno rabotevme i zajedno postignevme i sme prezadovolni od prvata trka vo opština Lipkova. Da, gjithë së bashku kanë arritur edhe qëllimin të cilin e kanë caktuar që nga fillimi, dhe është një gjithë shumë e bukur kjo të cilin e keni bërë. Tani, ke një kështu një amanit nga ana ime, që edhe atë ashtisht të vrapoj në maraton. Prit. Që të ashtim, Nami, unë të vrapoj, s'pari duesh të të përshiesh në këtu dhe pasaj. Po shikoni, unë në papuna më tërhoj, dhe me thënë, më mbushet me imi që të vinë maraton edhe të vrapoj. Kjo është pak për shikur. Po, premton, po jetë premtime publike. Pelojmë premtimin për me 7 e torë, më mirë, se për Staro Nagoricane me 30 në shumë afer, me 7 e torë, shpesojmë se do të ambash premtimin, ha? Me kizmi, do të vinë. Po mu asë kush nuk më bëri përës. E po ti si e vendit e kumano, ose ke për detyr me dalë. Aaaa, të gjithë të vjo shumë mirë atë. E ta është në beti asë gjithë të më te përra, përveç se të shkoj. Tani, përveç maratonës, se ju normalisht do të vazhdoni me aktivitet e tjera, qëfar keni se organizat në vazhdim? Qendra për dialog interkulturor është dhe më thonë pjesë disa rjetëve të ndryshme të organizatëve qëritarë në për në vendin tonë dhe gjithashtu jashtë shtetit tonë. Jemi pjesë këshillit trenor nacional të Maqedonisë, ku kena antarë në bordin e ti. Jena pjesë unionit të punëtorëve rinor të Maqedonisë. Jemi pjesë disa rjetëve botërore, si që është Dypalli, Eurodesin, jena përfaqësues të Eurodesit për Maqedoni, jemi gjithashtu pjesë Youth for Exchange and Understanding, jemi pjesë disa prej rjetëve më të rëndësishme botërore, ndërsa për projekte ndryshme, për momentin kemi mbi 20 projekte aktive, cilat mund të shirti në faqen tonë zyrtare cilat janë aktive dhe me qka meren, ku mbi 20 punësumë, në organizatën tonë, në mënyrë drejt për drejte, dhe më thonë janë të kyqën ato projekte. Për të rinjtë, kena disa projekte, ku ma e rëndësishme, dhe më thonë janë punëritin në orë, që kanë bajtë me në kadrë të misojnë të sobës në Shkup, e kena CID Akademi, Akademi dhe më thonë për të rinjtë Kumanovar, të cilë e dëshojnë nesër mas nesër të kyqën në CID, të aplikojnë për projekte dhe ndoshtë apse jo në të arme dhe mund të punësojnë ati. Se dhe une dhe disa tjeri kena kalu këto faza për ma letë mu inkuadru. Me vinë mirë në fakt që për i rëndis një gjithë të aktivitete edhe realisht jeni shumë aktiv, me gjithë punëtorit, me gjithë aktivitete qoftë brenda apo edhe jashtë vendit. Tani më tregoni pak se ato që janë Kumanov, besoj ju njohin edhe din punëtorin tuaj, po ka dhe nga ato që s'kanë ndoshta informacione, si mund të kyqen në këtë projekte, është e lehtë procedura? Dhe ku mund t'ju gjenë, sepse besoj që jeni duke i përdorur edhe rjetët sociale për të promovuar punën tuaj, gjë që e bën shumë të letë.
anën e promovimit? Domethënë për momentin ato mund na gjejnë online përmes Facebookut, e kena faqen gjuhë angleze zakonisht përdorim në Center for Intercultural Dialogue. E kemi faqen e multikultit, qendra rinore multikulti ku gjithçka është në gjuhën shqipe dhe maqedone. Gjithashtu na gjeni në Instagram përmes Cit Macedonia dhe shumë edhe në YouTube kena programin ton zyrtar, të cilën mund të mirë përcjell gjithë informatat. Mirë po për gjithë ato të interesu, dhe më thonë, në përmes faqës tonë e zyrtarit cit.mk, i kanë kontaktet tona, ndërsa të rinjtë që kanë të interesu më kysh projekte tona, e kanë mundësin përmes mundësive për mobilitet, ku i dërgojmë jashtë shtetin e për trajnime dhe shkëmbime rinore të ndryshme, ku brenda vitit kalum, numëri zyrtarë është mbi 403 prej Maqedonisë, jo vetëm prej Kumanovës, se kanë shfrytzu këtë mundësi për të trajnuar jashtë shtetit. A mund të futem dhe unë diku aty kështu si me mikëve që më keni artë në studio? Gjithqysh, dhe më thonë, vetëm sa ato kriteret duhet të përmbushin gjithdo kush, si që është njohja gjuhës angleze pa tjetër. Atë e di. E di qëfar, unë e kam të letë, sepse unë jam duke studiuar gjuhën angleze. Jo, ti Ivana, e kalon kështu 100%, kupton, mjafton të qikojnë ty dhe direkt kalon po mirë. Po, jo, është punë zotësia, ardhe. Po për atash dhe unë, nuk thash për mirë. Dua të kaloj deri te Ivana për të thënë diçka drejt të rinjve, për të thënë diçka të gjitha atyre të cilët janë duke na shikuar, se pse edhe njerë pse duhet marrin pjesë në vazhdimësi në maratonën e vrapimet. A mujtë na me thonë në maqedonishtë? Si të duash. Si të duash, se e pam që të kapën në emocion. Bisa këllat e ki poka në mësite dhe dojë dhe të vo citë i multikulti, bide ki site zajedno se družime i mnogu bovo si pominuvame, citë tuka za site, imame mnogu aktivnosti vo koji što može da se vključat, mnogu interesni aktivnosti, možeme da učime i različni jazici zajedno, možeme da pravime zajedno i zabavi, i aktivnosti nadvor od centarot, Madinskiot centar multikulti, tako da site ste pokaneti. Da, i site da se družite tamo zajedno. Site zajedno se družime, naravno. Ivana, falimderit shumë, falam mnogu. Përcolla edhe një mesaj shumë i këndshëm nga Ana e Ivanës për të gjithë që e kuptuan, e kuptuan, për ata që se kuptuan dhe me dhënë hajdeni ati se knaqemi, ardhëtohemi, mësëm dhe gjutë ndryshme, të shëqërohen edhe mësëm gjera tjera. Kjo ishen paka shumë përgjithsia e që përte. Po, Nami, o qëfar... Dhe nga për dhe tiri në fundit për maratonën, apo jo, të nga tregoj orën edhe njërë vendin për gjitha ta që? Gjitha ta të interesumë që kanë të përgaditëm dhe më tonë që dash për të shtunën me 37 orë prej ora 10 në Staro Nagoricane do tjetë vrapimi. Ndërsa për ata që ka dëshojmë u përgadit më mirë që ta fitojmë vendin e parë se ka durata për 3 vendet e para meshkuj apo femra, për me 7 etorë në qytetin e Kumanovës prej ora 9 fillon regjistrimi ku do të ketë shumë misafir ndryshëm, ambasador dhe shumë kryetar komunësh e ministra. Nashën i njërës, vraponi, humni dhe në një kile me një sebeb, mini dhe qmime, kjo është maratona. Dhe shëqëroni, kënaqëni, gjithë qka vetëm në një vend, të gjitha informacionet të adham, më saksisht të adham të ftuarit tanë për ditën e sotme. Unë një falimderoj shumë që ishit misafirët tanë për këtë dit, që informuat të lishikuesit tanë, dhe veç mas duat të japë një kompliment Ivanës, dhe më la për shtypje dhe dialekti, teksi Kumanovës, disa pjallë mujtën, mundet. Ishte një visit shumë e këndshme, cilën ne e shjuam në maksimum. Falemderit të prilë. Urem suksese për maratonën dhe shkoft mirë. Ivana, falam dogu, që dojte. Falemderit shumë që erë dhe këtë në studio, gjithashtu. Dërko që nëmi shëdashur, do këthemi vetëm pas pak.